Do të jemi tashmë në hapësirën e intervistës, ku do të ndalemi tek çështjet e arsimimit në vendin ton, tarifat, mësimdhënia dhe situata me shkollat e vendit të cilat po boshatisen nga emigrimi masiv, por do të prekim edhe aktualitetin politik dhe aksionin opozitar të pritshëm të Partisë Demokratike në këtë vit elektoral, ku vetëm 3 muaj më pas në ndaj nga zgjedhjet lokale të 14 majit, unë kam të ftuar në studio Iliriana Kuçana, pedagoge dhe antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Zonja Kuçana, kënaqësi që kam në Radio News. Faleminderit. Ndërkohë, pyetja ime e parë sigurisht lidhet me situatën e studentëve, tarifat e arsimit të lartë, ku duket se po godasin mjaft xhepat e tyre familjeve shqiptare sigurisht. Ju jeni vetë edhe pedagoge. Si paraqitet situata dhe sa të përkrahur janë studentët shqiptar? Atëherë, kjo është një pyetje e cila realisht i shqetëson studentët, prindrit e studentëve. Kemi parë këto paketat surprizë që nxjerr qeveria. Por duhet të themi që në këtë paketa nuk është e përfshirë studentët. Duhet të themi që në muajin shtator janë grumbulluar rreth 10.000 firma të studentëve, po themi të universiteteve, për përgjysmimin e tarifave të masterit. Tarifat e masterit janë tarifat më të shtrenjta në Ballkan. Duhet të themi dhe duhet jemi shumë sinqertë me ata që na ndjekin, studentët sot nuk marrin arsimimin më të mirë në Ballkan, për arsye sepse duhet të themi që pagat e pedagogëve janë pagat më të ulta. Kërkimi shkencor është nuk mbetet në fokus të qeverisë. Problematikat janë nga më të ndryshme, duhet të themi që tashmë e vështërson edhe çështjen e marrjeve të titujve të pedagogëve, pasi duhet të themi që kanë vënë disa kritere të cilët duhet të themi që janë selektive. Ndërkohë, zonja Kuçana, kemi masterin më të shtrenjtë në rajon. Si po në krahasim me universitetet private? Si janë tarifat shtetërore? Se flitet sigur janë pothuajse të njëjta. Realisht tarifat themi në varësit të universiteteve private, se universitetet private të ndryshme kanë çmime të ndryshme, por tarifa e një viti në master në universitetin publik është gati 1.000 euro, që duhet të themi që në universitet private është diku te 1.500 euro. Pra duhet të themi që janë gati të njëjta si tarifa. Pa çmime që rëndon xhepat e janë çmime që studentëve, qofshin ato në privat, qofshin ato në shtetëror. Pikërisht, dhe ka edhe një problematik tjetër, ku masteri nuk është më siç e quan kryeministri një luks ose një dëshirë e studentëve për ta bërë, por është kriter, pasi nuk mund të zësh asnjë vend punën në administratë publike nëse ti nuk ke një master. Në fakt, implementimi i reformës në arsim nga qeveria u shit si sukses, opozita sigurisht akuzohet se po favorizonte privatin etj. Si ju gjikoni ligjin e arsimimit lart? Ka qenë më i afërt me studentët, me hallet e tyre, me problemet e tyre apo ka favorizuar privatët çka mund të jenë përfituesit kryesorë të kësaj? Ligji i arsimit lart patjetër që është bërë në marrëveshje, në bashkëbisedim në favor të disa universiteteve private, duke thënë se një nga kapitujt e famshëm që ne kemi përmendur dhe kemi diskutuar disa herë edhe në këtë studio, edhe në studio të tjera televizive, është kapitulli i cili e shkatron një herë mirë universitetin publik, pasi duhet të themi që pritet që së shpejti Universiteti i Tiranës t'i jepet ndoshta ndonjë EF-je, ndoshta një universiteti, ndoshta gjerësor si për shkak se ka qenë një nismë që ne kemi transmetuar ditën e djeshme për të bashkangjitur kësaj që sapo thoni, një nismë e qeverisë së fundmi është dhe kthimi i universiteteve shtetërore në institucione publike të pavarura, ka thënë Ministri i Arsimit, janë ngritur studentët në protest, po na rëndojnë xhepat, çfarë po kërkon të bëjë qeveria? Pra, kthehet një far PPP-ja dhe universiteti shtetëror? Atëherë qeverisi ka mbetur vetëm Universiteti i Tiranës pa e marrë. Në pasi duhet të themi që të gjitha pushtetet i ka Edi Rama, i duhet edhe Universiteti i Tiranës, sepse ai është universiteti më i madh, për shkak se Universiteti i Rrethëve po mbyllen dita ditës se nuk ka student, dhe Universiteti i Tiranës pretendohet që t'i kaloj, po themi, një organizate, një universiteti që ai e mendon, në mënyrë që kontratat e pedagogëve të jenë me kontratë, pra mos të ketë më pedagog definitiv, tarifat e studentëve do të jenë më të shtrenjta dhe do të rëndojnë në xhepat e qytetarëve dhe shqiptarëve. Kjo është një ligj i cili është paramenduar për shumë vite, pasi presin që një ndër persona që i ka bërë avokatin dhe ka qenë mbrojtësi i Universitetit Tiranës, pritet që pas 2 viteve të dalë në pension, dhe me daljen e tij në pension pritet të merret peng ndoshta atë Universitetit Tiranës. Pra çka do thotë që edhe pedagogët do të jenë në trustin e mbarimit të kontratës dhe mund të jenë nga puna?
Patjetër që pedagogët duhet të jenë shqetësuar dhe duhet të reagojnë, por duhet të themi kryeministrit se nuk është lehtë. Kryeministri ka provuar të përballet me studentët dhe nuk do të jetë një përballje lehtë, pa aty do të jetë fundi i kryeministrit në momentin që do të tentojë të marrë peng Universitetin e Tiranës. Në fakt, studentët gjithmonë ankohen dhe kërkojnë më shumë lehtësira, qoftë në tarifa, qoftë në shërbime. Ju jeni pedagoge, në fakt, dhe ishini vetë edhe nga afër problematikat e tyre. Çfarë duhet bërë për të ndihmuar, apo nëse e quajmë ndryshe subvencionuar, nëse mund ta quajmë kështu studentët tanë? Pra, për të pasur tarifat e shkollimit më të lira, abonet të cilat shumë trumbetohen nga politika, por asnjëherë nuk realizohen, çmimet e librave, pra pse nuk ka masa konkrete në këtë drejtim? Është fakt edhe faji i studentëve që nuk e si i kërkojnë. Arnoldu nuk do të thotë janë shumë pak në numër kur dalin dhe protestojnë. Pavarësisht një proteste, para disa vitesh ishte e madhe. Më pas kemi parë grupime të vogla studentësh. Arnoldu, unë duhet të them që jam çdo ditë mes të rinjve, katër rinj të talentuar, katër rinj të shkëlqyer, një nga këta i kemi edhe në ekran, të cilët vazhdimisht bëjnë avokatinë e studentëve. Kemi këshilla studentor, kemi senatorët studentor, të cilët vazhdimisht ngrenë zërin për problematikat e studentëve. Një ndër pika që ju e prekët dhe realisht duhet të diskutonim, është karta e studentit që u trumpetua nga kryebashkiaku, zoti Veliaj. U trumpetuar, në fakt që në kohën e zotit Basha. Realisht po, por po themi, u bë në kohën e zotit Veliaj, u përdor për kartë elektorale. E dini se çfarë shërbim është marrin studentët në atë kartë? Çfarë? Marrin kinema dhe teatr. Këta dhe kinema dhe teatr i kanë prishur dhe unë nuk arrita kuptoj dot se si mund të bësh një kartë studenti dhe ti nuk ke një lehtësi për qiranë, nuk ke një ulje në, po themi, në Konad ose në për supermarkete, nuk ke ndihmës në pjesën e marrjes së librave. Pra, në gjërat të cilat janë të domosdoshme për studentët, nuk ka asnjë pikë. Ka teatrin ku nuk ka teatr dhe s'kan ku shkojnë realisht studentët dhe kinema dhe gjërat të cilat realisht studentët duhet të plotësojnë kushtet për mbijetesë, më pas vazhdojnë të mendojnë për teatr, patjetër që teatri kultura është shumë pozitive, po pasi të kemi siguruar këto. Ndërkohë një tjetër problem në fakt që po përballet sistemi arsimor, por jo vetëm, pasi të gjithë sektorët në vendin tonë, qoftë të arsimit, qoftë ndërtimit e tjerë, po përballen me emigrimin masiv. Mungesë studentësh, mungesë nxënësish, mungesë punëtorësh, mungesë stafi, si shifrat e frikshme të ikjes zonja Kuçana, i lidhni me keq qeverisjen e vendit apo është një fenomen që po ndodh kudo, siç shpreh qeveria shqiptare? Atëherë në një raport alarmant, ku duhet të themi pretendohej që në vitin 2025 Shqipëria do të mbetej diku rreth 1 milion. Ne kemi marrë një nismë ose braktisë Shqipërinë, së bashku me një kolegën time dhe me disa studentë, ku bëm takime në shumë qytete të Shqipërisë, më shumë për të parë nga afër se realisht çfarë po ndodhte. Ju në fillim e thatë në mënyrë shumë të moderuar emigrimi, realisht ky është popullim. Po të shkosh në përrethe, po të shkosh në përfshatra, nuk shikon më të rinj, shikon vetëm moshat e treta, të cilët nëpër kafenet e lagjes apo nëpër rrugëzat e lagjes, të rinj çfarë ju mbetet? Menjëherë pasi mbarojnë gjimnazin, e vetmja rrugë që shikojnë është të nisën drejt gomoneve të anglisë, drejt Gjermanisë, drejt vendeve të cilat ata i shikojnë, po themi si shtete që mund t'ju jepet një mundësi. Kjo për shkak se nuk shikojnë asnjë alternativë, nuk shikojnë asnjë shpresë. Të thuar sot se në vitin 2022, në Shqipërinë ku të parët tan luftuan, ku ne menduam që kjo Shqipëria do të ishte Shqipëria europiane dhe ju premtuam të rinjve, dhe kjo me këtë premtim erdhën që të po themi studentët e dhjetorit 90 dhe vazhdojnë dhe thonë e duam Shqipërinë si Europa, sot në vitin 2023 Shqipëria është për të ardhur keq. Të rinjt nuk kanë asnjë shpresë për qëndruar në Shqipëri, por duan të largohen një minutë më përpara. Pra nuk mendoni se është një fenomen që po ndodh kudo, është popullim e përmendët. Po është popullim, pra është mungesë shpresë. Pasi pyeta një nga studentët e mi se unë jap lëndën e komunikimit dhe realisht bëjmë tema motivuese, se si ata motivohen, planet e tyre afat gjata, afat mesme dhe pyeta për modelin e suksesit. Dhe tha zysha, unë nuk kam asnjë plan, tha, as afat mesëm, as afat gjatë. Pse i thash? Sepse modeli më i suksesshëm në Shqipëri, zysha tha, është Tauland Balla. Për kaq kohë tha, sa Tauland Balla është modeli i suksesit në Shqipëri, unë nuk kam pse të vi në shkollë, pse të mundohem të lexoj, ku sot sa shumë e thjeshtë që në mënyrë shumë të shpejtë të pasurohesh në mënyra të padrejta, duke u bërë po themi pseudo politikan apo pseudo po themi njerëz të cilët pasurohen në mënyrë të shpejta, apo rastet që i kemi parë kriminale patjetër. Tauland Balla ka mësuar dikur? Ka studiuar? Le të shpresojmë, por nuk e ka në asnjë moment nuk e ka reflektuar këtë pjesë realisht.
Ju në fakt jeni dhe koordinatore e të asociatorës Fronti Kombëtar i Shpëtimit të Shqipërisë. Çka keni zhvilluar mjaft ureza, tema sociale mbi atë që prek problematika të vendit dhe qytetarëve, sigurisht ka qenë edhe shpëpullim njëra ndër temat e juaja kryesore. Cila është agjenda për vitin 2023? Cila është agjenda saj për 2023-in dhe pse nuk e kemi parë më në tureza me Partinë Demokratike? Atëherë unë mendoj që Fronti për Shpëtimin e Shqipërisë ishte hapja Partisë Demokratike, ku duhet të themi shumë njerëz nga Fronti kandiduar për kryetar bashkie, janë pjesë departamenteve të rëndësishme të Partisë Demokratike dhe Fronti patjetër që është përkrah Partisë Demokratike në mbështetje të kandidatëve të preferuar të tyre, patjetër. Pra mund të kemi tureza në të ardhmen? Patjetër që do të kemi dhe patjetër që do të jemi aty për të ardhmen e Partisë Demokratike sepse Fronti ka vendosur të jetë opozitë. Dhe për kaq kosa në këtë vend, më shumë se e nevojshme sa të bësh opozitë, nuk ka asgjë tjetër, patjetër që Fronti është për krah Partisë Demokratike dhe do të jetë për krah Partisë Demokratike për të bërë opozitë dhe për të fituar dhe për të thyer brind Partisë Socialiste në zgjedhjet lokale të 14 majit. Zonja Kuçano, ju falenderoj. Falenderoj.